Parlamenti i Turqisë ka dhënë miratimin paraprak të kushtetutës së re, e cila do të rrisë kompetencat e presidentit Recep Tayyip Erdogan. Këtë javë do të ketë edhe një raund të dytë votimi dhe nëse kalon do të pasojë referendumi. Kritikët thonë se ndryshimet kushtetuese do ta çojnë vendin në autoritarizëm, por Erdogan këngull se sistemi i ndryshuar do i ngjajë atyre në Francë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kushtetuta e re do t'i lejojë presidentit të emërojë dhe shkarkojë ministra dhe të shfuqizojë postin e kryeministrit për herë të parë në historinë e Turqisë. Në vend të tij do të jetë të paktën një nën president. Nënet e fundit të kushtetutës u miratuan të dielën vonë në mbrëmje.